Pa ti na zi, do të kujdesen për ty mërë, baba. Jo, nuk shkoj unë atë shpitë plejve që presin vdekin. Jo, mërë zotër, jo. Unë duhet të rojë, të jetoj këtu, ku ka jetër, e mire e ligë qoftë. Merë me vete, të shodhë unë jelë dhe një për të mi, para që të desë. Po të ku nuk ka vëndë, mërë, baba. Pastaj, dimërat aty janë të ftohtë për shëndetin tënë. A... Shiko, kur të kam fëmi të bukur, unë? Të bukur, po. Edhe i do. Po sigurisht që i duhet. Po ata të duhen ty? Ta pretë vëndë që më duhen. A e di ti këtë, o birë? Po e di, ba. E di mirë, e di, no. E di. Po ti mua me to? Po ti e di që të duhen, mërë, baba. E pa mi që më dashke, merë mërë me vete, të prekjoj e të ngorda dhe të këti. Po më vjen këtër pas kaj vete, shëri kaj pak, edhe përpikje se më bushë shmëndin mua, të shkojnë atë ferë. Po si fjala se kështu mor. O e Flori, njerëzit duhet të kuptojnë shumë më mirë njëri tjetrin sa më tepër t'i afrojnë fundit të jetës. Kur ishe i vogël ti, kishe frikë nga rufet. Në unë vija t'i lartë dhe në më në tënë dhe shtriesha pranteje, rria t'u gjerë sa t'u të zinë të gjumi. Gjeni, mos e bëj këtë, mos. Pse ke fjallë? Mos e qova banë azil. Oh. Dhe kjo, unë jam i huaj në këtë shtëpi, po të përgjirone, mos e bëj këtë. E një mira të njeri. A i nuk të qëndron do të asë një muaj në atë vend. Ajo shtëpi për atë do t'jetë vdekje. Pa t'je nuk është dhe që keqë. Vare t'jallë, nuk mund t'a të nëshë baba në këtë mënyrë. A i shdo dit do rritë duke pritur vdekjen atje. Po, aty e do të këtë shok, do të... Jeta e ti ka kuptim vetëm pram fëmive të ti. Kam bërçmos për të ndaluar këtë sami, por është pa mundë. E mirë do të me mendë se shdo të bëhet atit kura i të dalë nga kjo shtëpi, he? E di, po, nuk kam rrugë tjetër. Po, si mund të dënojsh baba në këtë mënyrë? Po, është gjynamë. Se mundohesht për mushë shmanin se kjo në qenë nga rruga me e mirë? Asë vetë nuk e di. Geni? E një minutë, lërë. Dhe që farë keni me mua? Ti nuk e i huaj në kështë pi. Ti e shikon që bërë këtu. Hajde, bisedoj me shtë. Jo, unë jam i sigur që ti do më vësh veshin, po unë kam për detyrë të të them se që e duke bërë mërë djallë. Më falë, po ti nuk po më kuptoj. Nuk të kuptoj unë? E po bravo ti qoftë, Geni. Bravo, bravo. O, Gjasemi. Do bëjmë një dam? E, jo. O, zotë, që ke gjallë, baba? Ishim aktorët. Baba. O, s'ma thirë mua, baba. Nuk të kam asgjë. Jam i vetëm. Mos fola shtroj gjyshe. Ne, unë të dua shumë. E, po, ja që unë nuk u besoj me këtë e fjallë. Po, të jërë sa mi shdo këtë, ha? Po, po, kja ardhë një mështë i mirë që të përzër nga shpia, mo. Po, një po, ti e di mirë që... Po, në tira të gjisho. Nuk me dhua, që bëja toka i që fliku këtë shkonim bashkë neve. Ha? E të shtëpite, repate, plepate. Për një që dua të adiju. Pa, me, Klara. Po, presë. Të më thuar që do më mbysh bira e... Nuk po të më thuar. Nuk po të më zgjë. Më mirë. Qa që të ke gati, palosura? A, dhe të palosura. Pa, shikoni, edhe. Pa, bukur fort atere, ta që këtë një thes, thesi në rrugë, edhe më më pasti, a, dhe që pisni. Baba, i gjo këtu ty. Edhe zvara se mi gjuhit, vishtë më lutësht, unë e të shtëpisht të këndrojmat. Po ja që njëriu t'ju dashka të pajtohet edhe me fatin e ti, ma dje burërish, ti e ardhme, i ardhme, do vinë ditë martohesh, do besh me fëmi, e do t'i mash në prejër këshu, si që kam bajtër në këta të mitë, do i shohesh në bebe të syrit, ata do të busqeshit, e ti atë e do të djeshë se qështë dashuria. Pa ma, do vinë ditë që ata do të rriten, e do t'i mbyllin, do t'i ndrin zemrat e tyre për parasyve të tu. A trejt do t'njështë që është dhimbja. Marisa mi, nuk kam frikur, jo.
Mos e mërzit, çdo nat do vi të lozi vdama dje. Nuk do vish, jo. Baba, do të vi me makinë të ju vizitoj herë pas. Jo, nuk do vish. Baba. Thash jo. E po? Më rrë kapsin. He? Po të kemi ndo një gjë me lejmë rani. Moni, Klara? Kështë në vajat të shtire shtu? Ja, ti nuk më do, mo. Ashtu nuk të do aty. O, baba. Lerë më të shprejë. E këte e tim fort mirë që të dy, apo jo? Me gjitha të më duhet të pranoj se më ke shërbyer. Po, po, më ke shërbyer dhe se nga në njerë në këtë shtupi e kam djerë vete dhe mirë. E këtë të detyroj ty. Ore, Gjergji, po lera e të muzikë bajtuar, më merë një marsh për mua, një marsh rëvtarak. Ashtu, ashtu po. E po, si quhet mora i ferri ku do më qështi? A zini pleqeri të mbarë. Si që të zeza. Po, po. Da gjyshit. Ka haruar të marrë me vete. Që të bëjt tani me këtë? Ma e për mua. Pse? Që të duhet ty? Më duhet. Pse? Sepse edhe ti, moj. Edhe ti. Do të plakesh një ditë.